Zotin Kurti, në këtë moment, kur e dëgjove me shumë kujdes? Gjatë krejt intervises në këtu, në kanal 10, Jimmy O'Brien tha vetëm një fjallë që ishte posaçërisht, qysh më thonë, eron për disa, e shumë kanshme për disa të tjerë. E këtha mos pajtime me smiq ndodhin. Nuk tha me anti-amerikan, nuk hyni me dal jashtë normave të një qasje shumë konstruktive dhe shumë bashkëpunuese mes Shtete Bashkuara Amerikës dhe Kosovës. Kjo ke porosia themelore. Çfarë flet kjo? Kjo flet që... Marrëdhënies normale. Kjo flet marrëdhënies, ai zoti O'Brien, nën sekretari O'Brien e tha dhe kemi marrëdhënie të veçanta me Kosovën. Kjo ja shtoi dozën edhe nevojën që të thirret në... Mos ta quajmë ndërgjegjen politike, po të thirret në traditën e bashkëpunimit edhe veçantisë burimore që ka Kosova si shtet me shtetin përkatës Shtete Bashkuara të Amerikës. Prandaj, ky mesazh që e dha në kanal 10 O'Brien, nën sekretari O'Brien, është shumë domethënë se shoh, sepse i ceki dy gjërat të cilat këtu edhe janë konzumu politikisht keq. E dyta porosi që ke shumë rëndësishme, ishte përkushtimi për ta bërë atë që quhet carpe diem, seize the moment. Ta kapin momentin. Ta kapin momentin. Edhe kjo është shumë domethënë se që ta kuptojmë drejt. Absolutisht, po i kthemi më njëherë pas pak kush ka patur mundësi të takoj O'Brien është kërstiç ti takove për te intervistës dhe natyrisht u prezantove edhe unë isha aty dëshmitare pa që ishte një lloj admirimi për këtë funksionim se si komunikojnë edhe debatojnë.